Na jena diaspor, na jena folk shqipqor. Na jena diaspor, na jena folk shqipqor. Folk, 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 folk. Na jena folk shqipqor, na jena folk shqipqor. Na jena folk shqipqor, na jena folk shqipqor. Full shit, full shit, full shit, full shit, full shit show, Yeah. Mirëmbrëma gjithë shqiptarëve. Anën ban botës edhe këtë javë edhe këtë natë sonte, si çdo javë tjetër, si çdo shtunë tjetër, nga shtëpia më e madhe dhe më e bukur që ka diaspora shqiptare në zemër të Zvicrës, Folk Shqip Show. Ju përshëndesim gjithëve duke ju uruar të gjithë shqiptarëve anën ban globit, sidomos shqiptarëve të Kosovës, e gëzuar pavarësinë e shtetit Kosovës, pavarësinë e shtetit më të bukur që kemi, Kosovë dashur, gëzuar nga zemra ime, nga zemra e diasporës, e këtë pavarësi e Zotit bekofte dhe t'i dhënë të gjitha të mirat dhe gjithmonë shtet i pavarur, i mirë, i dashur, me miq edhe me Shqipni bashk dorë për dorë gjithmonë. Kosova e meriton sepse e kam thonë gjithmonë, e them përsëri, e dua Kosovën sa Shqipërinë. E duar Shqipërinë sa Kosovën, me ndasi me mbrak. Kështu që Kosovë gëzuar dhe herë, du me të përshëndet me duar tërkitje. Ku janë? Ja. Ja ku e kemi këtu, flamurin e Kosovës, i dedikohet ky emision pavarësisë të shtetit Kosovës, shtetit më të bukur. I hljepit ish Kosovë. Mirëmbrëma gjithë shqiptarëve dhe herë, vazhdoni, gëzoni edhe festojeni festën e pavarësisë. Urojmë që të hecin punët sa më mirë, sa më mbar. Urojmë që të heci gjithçka në vijë, edhe nga politika, të investohet, të punohet, të shkollohemi, të vazhdojmë përpara, sepse ne e meritojmë dhe duhet patjetër që të jemi shembull për gjithë botën, me qenë se kemi shumë punë për të bërë. Dua të vazhdojmë për të falendëruar sponsorët tanë, të cilët e bëjnë të mundur këtë emision festiv, por gjitha emisionet e Folk Shqip Show, duke filluar nga emisionin qoftë regjia është me neve, nga sponsori i parë, Kompleks Anesi, fshati më i bukur në Gjilan, i cili na mundson për ta vazhduar rrugtimin e emisionit ton. I ftoj të gjithë shqiptarët e Zvicrës, diasporës anën ban që janë nga Ana Morava dhe kanë dëshirë për të bërë pjesë e këtij fshati të bukur turistik, fshat i realisht shumë i bukur, ku ju ftoj ta vizitoni sa herë të shkoni në Kosovë edhe të bleni shtëpinë tuaj, villën tuaj, 270 metër katror banim me pishinë verore, dimrore, me 700 metër, 800 metër tokë dhe të bëni komshi me njerëzit më të mirë diasporës. E fluturojmë me Prishtina tiket drejt Prishtinës nga Bazeli, Cyriu dhe Gjeneva dhe nga vendet europiane për Prishtinë, por dhe në asiltas nga Prishtina në gjitha vendet e Europës dhe në Prishtinë, dhe në Bazel, dhe në Gjenevë, dhe në Cyri. Big up Prishtina tiket! Edhe një herë gëzuar Kosova ime dashur, vazhdojmë sepse sonte do kemi një emision, si që thash më përpara, të dedikuar shtetit tonë, shtetit Kosovës, dhe dua ta nisim me këngë dhe me urime sot, ta kemi sa më atraktiv, sa më festiv këtë emision sonte. Kam ftuar një vajzë e vogël, se di 3 vjeqa, 4 vjeqe, nuk e di sa i ka, nuk e di ja shqiptare, a zvicerane, a gjermane, nuk e di, por do e ftojmë në Folk Shqip Show për të na kënduar diçka për festën e pavarësisë së Kosovës. E kështu që patjetër kam pas shumë dëshirë me e ditë kush është ajo, çfarë këngë do këndoj, edhe si do ta uroj Kosovën sot.
pse mos me nis me gjëra të bukura? Një vajzë 3 apo 4 vjeçe, nuk e di sa është. Po do ta pyesim kur të vinë këtu. E ftojmë me Eduard Dorkition, Big Up Unionas, vajzën bukurose. Edhe tash do vazhdojmë këtë intervistë të bukur. Ku ka më bukur se ta hapim pavarësinë e Kosovës sonte me një vajzë kaq të bukur si që ka kjo. Mirë se erdhe. Mirëdita. Bravo! Kush je ti, si e ke emrin? Aela. Aela! Wow, sa emër i bukur. Ti ke ardhur me këndu në Folk Ship Show? Po. Po? Po. Okej. Po, Aela, a je shqiptare, a je zvecerana, që je ti? Shqiptar. Shqiptari ja? Po. Oh, shqiptar. Pse ti, a di me boti Shqiponjen? Wow! Duhet përshëndet me një kongë, që? Ja, prit. A e din që të kongë? Po. Hajtjerë? O, ku je që është kjo? O, ku je Në zënunës? zënon, o shkoderen. Din besën që ma ke dhone. Që, kjo? O, shkodran. A din besën zënun që m'ke dhone. A ka fotografi regjia mbrapa, më duket regjia. Edhe jërë si e pa të emrin? Aela. Aela, me qa ke ardhur në Folk Ship Show? Me giles. Me Geles? Wow, me makinë, me Mercedes? A Mercedes Gelesja? Gilezi. Po, Gelesa, është Mercedes, a qka është? Mercedes, a? Qa makinit pëlqen ty? Gilezi. E tjetër? Ke klas. G-klas pëlqen, ha? E pse ti të pëlqen G-klas? Si di. Se din? I di. Ha? Unë du me i kam qef shumë, ka bo ma ka shumë. Qa ka bon? Rrëm, qështu a? Po. Qështë ban ajo? Wow, G-klasa ban qështu a? Po. Po ti sa e bukur je? I di. A i ke lubusta? Po? Oh, po pse? Që di. E ke e qatë pajdure ma ba dhe jërë Shqiponin, që banë Shqiponin ti? Wow, sa bukur më je! Për qa ke arë në Folk Ship Show sot? Por me ditë me bën një kongë. E qëfar kongë? Që më të në vija. Wow, Gjamadoni via do me knuti, a? Po. A e dina? Po. Hajt jerë heke këta dhe ma kënën bukur. Që më të në vija, o a Kesova, o a Shqipria, e në zama ishte lija, o sa i modhe, o a Shqipria. Wow! Va! Sa bukur e ki këndu, moj! Ej, sa bukur e ki këndu këtë kongë ti, Gjamadoni via, po kush ta ka mësu? Babi. Babi ta ka mësua? Oh, sa bukur, moj! Shumë kongë e bukur kjo. Dele këna ma dhe njëherë shtu për para, ty o pa kamrën aty. Shikoj e kamrën aty, dele shtu për para. Këto, bravo. Edhe këto prej kamrës anej, këto anej, edhe kënoj edhe herë Gjamadoni via. Ja, këto këtej, ka kongë. Po, qështu, po. Ane, ka gjogji këto, ka gjogji. Bravo, qashtu këto. Hajde, këno ma. Gjamadoni via, o Kesova, o Shqipria, e në zama ishte lija, o sa i modhe, o Shqipria. Ej, ullu dhe jera ty, ullu, se ti që ke lezeshme, ti që ke talente, mëj ti qikë, mëj, po ku ka na ke ardhë, mëj, ti mdu këtë jesë zvestrane, si e shqiptare. Po, Qa? unë di me bërë Shqiponjen. Qëllën shqipore ti me po mëj? Wow, po pëse shqiptare jeti, a? Po, A ma bukur, Shqipëria o Zvicra? Shqipëria. E që që ki edhe jere emrin se harrova? Aela Marku. Marku? Psa Marku jeti, a? Po edhe unë jam Marku. Po në më bjotë të ashtë. Kush jeti? Në më bjotë të ashtë. Ti e babi jem? Po, A jam unë babi jot, a ti e babi jem? ti i bjën. A unë jam babi jot? Oh! Hajde të babi jot, për këto. Opa, bravo, jam këtu me Pasarthen, moderatorën e Folk Ship Show. Ej, bukur, i duar të rokitje pra Elen këtu, ja, ku është?
A shef kena po moderator kitje? Tash kena me bo një pun tjetër Aela. Ti ki me konë këtu moderatore, okej? Edhe unë du me arë me kënu kongën që ma doni via, aban? Okej. Vesh, e sekund tash. Bukur. Olo këtu, edhe ki me fol ti, eftojmë një djallë për me kënu, fol shqip ki me fol edhe komplet, okej? Unë jam iftu mjët. Hajde Aela. Kush je ti? Ja, du të më thiri herë. Thuj me mrama nga fol shqip. Me mrama. Qa ke bë ti? Unë po vi këtu unë tash. Okej, ti je moderatorja. Hajde. Qa bëne të fol shqip ti? Unë të fol shqip ka marrë me kënu një kongë. Bëne. Bane? Bën ti. Okej, Gjamadoni via, është Kosova, është Shqipëria, resi zemër qiftelia, o sa e madhe Shqiptaria. Po. Bukur? Bravo! Bravo Aela, ta shqit përcjellën me dorë trokitje. E qa të mu boti kur të rritësh? Gjamadoni via. Kur të rritësh, a? Po. Okej, bukur. Ta shqit mundesh me dalë jashtë. E përcjellim Aelën në dorë trokitje! Bravo Aela, ciao! Shumë interesant, vajza Aela Marku na disponoi sot me kongën Gjamadoni via. Ka pas dëshirë me ardhë me këndu në Full Shqip Show, sa herë më shikon në YouTube, në fakt thot, hej, du edhe unë, dhe sot ja plotësova dëshirën dhe për pavarësinë e Kosovës sakrifikova e nëzora se realisht për mu është pak e sikletshme t'i bëj publik fëmit, po Aelen për hatër të Kosovës tonë dashur e bom publike dhe këndoj kongën sot Gjamadoni via. Sot, si që thash më përpara, fest, urimesh, gëzimesh dhe këndimesh. Po i presim disa video interesante, urimesh dhe këndimesh se si festohet te Alba Kult, si festohet pas Alba Kultit, pastaj presim urimen nga gjithë shqiptarët e diasporës që kanë dëshirë me na uru në këtë rubrikën e urimeve që ne kanë dërguar videot në WhatsAppin e Full Shqip Show. Kështu që shikoj urimet dhe festën se si bëhet në për Zvicër dhe në vendet tjera. Kosova kaloi në për sfida edhe vështirësi të mëdha që rrallë kush do t'i besonte, por qëndroje fort, ëndra u bë realitet edhe më 17 shkurt 2008 u shënua një ditë që do ndryshonte përgjithmonë historinë e saj.
Sot është çasti të ndalojmë dhe të nderojmë me respekt të gjithë ata që dhanë jetën për lirinë që e gëzojmë ne sot. Pa kontributin e tyre dhe të çdo vullnet mirë, të çdo qytetari që ndihmojnë në ndërtimin e shtetit tonë, ne nuk do të ishim sot këtu. Dhe ndërsa festojmë, ne kujtojmë edhe detyrimin tonë, të punojmë për një shoqëri të drejtë, ku çdo fëmijë i Kosovës, kudo që ndodhet, të ketë mundësi të barabarta për një të ardhme të ndritur. Kosovo hat viele tragen müssen und ist dennoch aufgestanden. Am 17. Februar 2008 wurde der Traum Wirklichkeit. Heute gedenken wir derer, die ihr Leben für die Freiheit gegeben haben und danken allen, die unser Land mit aufgebaut haben. Zugleich ist es ein Moment, der uns daran erinnert, weiter Verantwortung zu übernehmen für Gerechtigkeit, Zusammenarbeit und eine Zukunft mit Chancen für alle. Këtu në Mërgim, veçanërisht është tradita jonë ajo që na mban gjallë edhe na bashkon. Le ta kultivojmë këtë traditë, të trashëgimit me dashuri dhe t'u alëm brezave të ri që vinë pas. Kjo është rruga e vetme për të ruajtur rrënjët edhe vlerat tona kombëtare. Alba Kult është pika e takimit për të gjithë shqiptarët e Bernit edhe jo vetëm edhe të rrethinës. Prandaj mos nguroni, bëuni pjesë, antarësohuni, mbështetini brezin e ri ta zhvillojë kulturën, artin, traditën tonë shqiptare, që asnjëherë të mos harrohet nga vim, kështu që të jemi edhe më të orientuar rrugës ku shkojmë. Alba Kult und die albanische Schule Bern-Lapsch unterstützen uns, unsere Wurzeln zu schenken und gleichzeitig ist Petrol Teil dieser Gesellschaft zu sein. Alba Kult ist ein Ort der Begegnung, der Gemeinschaft und der Verbundenheit. Zögert nicht dabei zu sein, macht mit, werdet Mitglieder. Und nun lasst uns gemeinsam sagen: Gëzuar pavarësinë Kosovë, gëzuar të gjithëve. Herzlichen Glückwunsch zur Unabhängigkeit Kosovos. është një knasi e veçantë që sonte jemi kaq i publik mjaft i madh në numër. Shoqata Alba Kult, shoqëria Alba Kult në fakt ju falenderojmë shumë për prezentën tuaj. Në këtë mbrëmje ka ardhur me përpjekje shumë gjatë të gjithëve, sidomos të kryesisë, domethënë dhe kryetarit, sikur Bjarnuja, por edhe të gjithë anëtarët e tjerë. Mirë, po duhet patjetër ta kemi parasysh që puna e palodhshme me gjithë ka fëmijë këtu që janë këtu është një knasi e madhe që i kemi pranë edhe që do të sonte do të bëjnë një mbrëmje të mrekullueshme. Guten Abend und willkommen in den 18. Jahrestag von Unabhängigkeit von Kosovo. Wir freuen uns sehr, dass Herr Itin hier da ist, das ist der Gemeindepräsident von Ostermundigen. Besten Dank, dass Sie die Zeit genommen haben, dabei zu sein. Një falënderimi veçantë pastaj shkon me gjithashtu edhe për zotin që nisë Shkretaj, për faqësuesi i ambasadës së Kosovës, është knasi e madhe që i kemi pranë. Por nuk duhet harrojmë gjithmonë shoqatat tona që bashkëpunojnë një herë. Domethënë, shoqata e Dheut është si motra me shoqata Alba Kult, ka vite të tëra që kanë një bashkëpunim të thellë me njëra tjetrën, ata vinë këtu, Alba Kult shkon atje, kështu që është një knasi e madhe që kemi pranë edhe sonte në prezencën tonë, që do të aknasim me programin e larmishëm që do të kemë pranë. Ju ftoj pra, zoti Gjemshir, Gjenush, të vish pak një fjalë për ta thush për shoqatën e Dheut. Më bjen mirë që si shumë herë tjera po takohemi në këtë përjetor, në këto festa tona, tani që Kosova po arrin moshën 18 vjeçare, ashtu sikur se një fëmijë i ri që kur arrin moshën 18 vjeçare bëhet i pjekur, edhe unë duke besu që Kosova tani me 18 vjetë ka arrit një maturi, një zhvillim të duhur dhe që të shkojë më tej. Po për këtë të jeni të sigurt se shteti i Kosovës është për herë falënderues ndaj ju për lidhjen e juaj, vetëm prezenca juaj këtu e dëshmon që keni një lidhje të fortë me vendindjen e juaj. Andaj faleminderit edhe një herë. Nuk dua të zgjatem, por më lejoni pra që në emër timin personal dhe në emër të institucioneve të Republikës së Kosovës t'ju uroj festën e pavarësisë së Republikës së Kosovës. Guten Abend miteinander, herzlich willkommen. Ich bin da nicht so gut mit dem Albanisch und erlaube mir Sie hier ganz herzlich im Tellsaal zu begrüßen. Es ist ja immer für mich sehr spannend, sehr spannend hier im Saal zu sein und ich glaube, es passt nicht besser,
dass ich Ihnen kurz meine Woche hier erzähle. Ich habe es vorhin schon an meinem Tisch erzählt. Ich war schon am Donnerstagabend hier und die Fahnen waren nicht ganz die gleichen. Es war die Hauptversammlung des Turnvereins Ostermundigen. Jetzt fragen Sie sich sicher alle, was hat der Turnverein mit dem heutigen Anlass von Albakult zu tun? Es ist ganz einfach, für uns ist es sehr, sehr wichtig, ob Turnverein, Albakult, Jugendmusik, Fußballclub, dass wir unsere Vereine unterstützen können, dass wir unsere Vereine auch fördern können. Und ich habe vorhin nochmals realisiert, also das heißt 18 Jahre, da müssen wir alle noch etwas Gas geben, dass dann unsere Nachkommen in 100 Jahren hier 100 Jahre Albakult feiern können. In diesem Sinne vielen Dank für die Einladung. Es ist am einfachsten, wenn man Feste feiert, dass man sich gegenseitig besser versteht, Sport macht, sich draußen und drinnen trifft und in diesem Sinne ein schönes Fest und bei nächster Gelegenheit. Ju përshëndes namin tim dhe namin e shoqatës Adhejën tonë. Kjo fest është që na bashkon edhe çdo herë është knatësi të marrim pjesë edhe ne nga bashkëtarët e tunit në mesin e juve jemi me ju të festojmë. S'duhet ta gjatim më tepër, veç edhe një herë ju uroj 18 vjeturin e paraqitjes së Kosovës dhe gjithmonë paqe të gëzime, harmoni në familje dhe gjithmonë festofshin shqiptarët. Zoti i bekojë shqiptarët. Faleminderit.
Bukuri natyrore, ajri pastër e qetësi absolute. Kjo është jeta që ofron kompleksi Anesi në zemër të Artanës. Vetëm 40 minuta nga Prishtina dhe 10 minuta nga Gjilani. Larg zhurmës së qytetit dhe afër natyrës që frymon. Çdo vit një kryevepër. Dizajn unik. 250 metra katror banim me leje ndërtimore dhe plan urbanistik. 2 kate, terasa panoramike, pishin private dhe shumë çka tjetër. Përjetoni bukurinë e fluturimit. Prishtina Ticket janë krahët tuaj për në Berlin, Brandenburg, Stuttgart, Basel, München, Hannover, Düsseldorf, Münster, Osnabrück, Nuremberg, Ljubljana, Memmingen, Halmstad, Luxemburg, Vaksio e shumë vende tjera evropiane. Kujdesi ynë për klientët është magjepsës, po aq sa edhe udhëtimi. Prishtina Ticket, emër i besuar në qiell.